Kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar Galip Beqiri me bashkëpunëtor ka qëndruar në komunën Medvegjes. Pjesë e kësaj vizite ishte edhe ambasadori i Shqipërisë në Beograd, Shpëtim Qeushi. Fillimisht ata kanë takuar kryetarin e kësaj komune Slobodan Drashković. Më pas Beqiri dhe Qeushi vizituan shkollën fillore Zën Elajdini në fshatin Tupall. Është hera e parë. Unë jam mosh mesatare që përjetoj një vizit tillë nga një ambasador i Shqipërisë në fshatin tonë edhe në shkollën tonë. Kjo është etnike, fshati Tupall është etnikisht dhe shkolla është domthonë vetmja shkollë në komunën Medvegjes në gjuhën shqipe. Pas vizitës në Tupall, përfaqësuesit e KKSH-s dhe ambasadës shqiptare vizituan edhe shkollën fillore në Banjë të Sirjarinës, me çrast për nevojat e kësaj shkolle dhuruan dy kompjutor. Nga ana tjetër, përfaqësuesit e shkollës në shenjë falënderimi për Këshillin Kombëtar Shqiptar ndan një mirënjohje. Unë do t'i ftoja të gjithë shqiptarët, vëllezërit e mi që jetojnë në Luginën e Preshevës, ku përfshi dhe Medvegjen, që ata pa hezitim të marrin pjesë aktive edhe në proceset politike, sepse kështu do ta thonë më mirë në mënyrë të bashkuar fjalën e tyre në mbrojtje të drejtave të njerëzit që lidhen me konventat evropiane që tashmë edhe Serbia dhe Shqipëria dhe vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor janë palë dhe janë të detyruar të mbrojnë këto të drejta legjitime. Këta që jetojnë këtu, këta me vërtet janë shqiptarë të vërtet dhe mundohen që me çdo kusht të jetojnë në trojet e tyre, në vendbanimet e tyre, edhe në të ardhmen duhet të kemi një përkujdesje edhe duhet të bëhet një tresni më e madhe në qeverinë e Serbisë. Ta shqiptarët të trajtohen ashtu si që mirëtu. Përfaqësuesit e Këshillit Kombëtar Shqiptar dhe ambasadori Qeushi vizituan edhe potencialet e turizmit në Banjë të Sirjarinës.